Te fjalët e urta kapitulli 28, vargu 9, lexojmë. Në rast se dikush e kthen veshin që ti u për të mos dëgjuar ligjin, vetë lutje e ti do të jetë një gjë e neveritshme. Ky është një varg shumë I fort, ku Perëndia thot në qoftë se, ose në rast se dikush kthen kokën për të mos dëgjuar ligjin, ose mund të themi për të mos dëgjuar fjalën e Perëndisë, Atëherë nëse ai njeri do të kthehet më vonë dhe do të lutet Zotit, lutja e tij thotë që do jetë e neveritshme për Zotin. Dhe është një fjalë shumë e rëndë, sepse të neveritshëm për Perëndin janë ata që praktikojnë mëkatin. Por ka dhe shumë krishterë që kur një krishter tjetër I korrigjon ose I thotë se po praktikojnë mëkatin ose se duhet të pendohen, ata nuk e pranojnë këtë fjalë dhe kthejnë kokën e mohojnë fjalën dhe gjithashtu për këta lloj besimtarësh që shohin veten krishterë, vet lutja e tyre bëhet një gjë e neveritshme gjithashtu, sepse Perëndia do që ne jo vetëm të besojmë, por gjithashtu edhe të zbatojmë fjalën e tij. Shkojnë të dyja bashkë, nuk mund të thuash se ke besim kur e mohon fjalën e tij.